Mirëmbrëma Prishtinë, erdhi dita e Kosovës. Dua t'i falenderoj të gjithë qytetarët që kanë votuar sot. Jo vetëm ata të lëvizjes vetëvendosje, por gjithë qytetarët e Republikës që dolën masivisht në zgjedhje dhe kanë hyrë skenën politike në Kosovë për ta shpëtuar shtetin ton nga kopja, dhe të cilët në këtë mënyrë nuk kanë lejuar që drama kosovare e kopjes së shtetit të ketë fund tragjik. Tash e hapim një kapitull të ri për Republikën tonë me faqet bardhë e me zemër të ngrohtë, sepse ju jeni ata që na keni sjellë neve në këtë binë sonde e në qeveri pas fitores së madhe që sërish është më shumë juja se sa jona. Partia Demokratike e Kosovës do të kaloj opozitë. Por, ne do të vazhdojmë të shërbejmë kombit dhe shtetit.